të qeshur, me fytyra gazmore dhe të talentuar, 16 voglush në shkollën e muzikës i kanë dhënë funda betares, një ndër ditëve më të rëndësishme për ta. Në këtë formë ata përshëndetin me librin e parë të dijeve. Për nëndritoren Lindita Cungu, këta fëmijë janë të shkëlqyer në mësime, ku 13 për i tyre janë excellent. Sot është një ditë ndryshe, është një ditë feste, jo vetëm për voglushët e klasës parë, që sot kalojnë nga betarja tek leximi. Është bërë tradit, mund të thëmë tradit, po vitit e fundit, dhe në shkollën tonë, bërë festa a betare, sepse jo gjithmonë është bërë në vitet e tjera. Ndiqet me shumë kurishje, me shumë kujdes, me shumë dashamirësi edhe nga nxënësit e shkollës, edhe nga mësues, edhe nga prindë, kur janë të predispozuar me pa gjithçka ato transmetojnë fëmijët e tyre në klasën e parë. Janë nxënës që shkëlqejnë edhe mësime. Duhet të tregoj gjithë, të heq paragjykimet se në shkollë Prekjakova, shkollë artistike, shkollë muzike dhe pikture, nuk është absolutisht e vërtetë që vetëm këtu fëmijët mësojnë ose shkëlqejnë. Shkëlqejnë edhe lëndët e përgjithshme. Nxënësit kishin përgatitur interpretime të ndryshme, ku për disa minuta dhuruan shfaqje jo vetëm për mësuesit, por edhe për prindërit e tyre.